Por në të vërtet, ku shëndron pas spakut? Qëndrojnë 18 prokurorët e SPAK dhe atyre që e kanë sponsorizuar në ngritjen e tyre që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, të cilët kanë investuar miliona euro dhe miliona dollar për t'i trajnuar, për t'i aftësuar, siç pam dhe takimin e fundit të punës në FBI, në DEA, në US Marshall, pra për t'ju ofruar atyre asistencë, informacione, prova apo gjithçka tjetër të që nevojitet për të avancuar dosjet që kanë në hetim dhe për t'i çuar në gjykat. Pra, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe edhe Bashkimi Evropian janë mentorët e bërjes së Shqipërisë me drejtësi. Sigurisht janë aktorët dhe prokurorët shqiptarët që duhet të se them, të matën mirë si pas ligjit për të quar dosjet në gjukat dhe kjo ka acaruar pa klimën politike në vënd, sepse ne kemi 10 zyrtarët Partisë Socialiste të kryuar, si shto drama nga Partia Socialiste që kanë përfunduar në burg dhe 10 të tjerë priten duke filluar nga zëvend kryeministria deri të poshtë që janë në hetim në SPAK. Pra ne nuk shikojmë që SPAK po, si them, po përjashton nga hetimi qeveritar apo zyrtar të PS-s. Po me këtë që thot Rama që SPAK-u krijua prej nesh, ndoshta është garanci për Ramën që nuk do të ketë probleme me drejtësinë. Ne kemi parë që edhe Zoti Berisha ishte në kulmin e pushtetit të tij dhe askush nga sistemi i drejtësisë nuk e cënonte pushtetin e tij apo autoritetin e tij dhe erdhi një ditë që ai si gjithë të tjerët po përballet në një proces gjyqësor duke dhënë llogari edhe pse publike për dyshimet që ka shpërduar detyrën, ka bërë korrupsion aktiv pasiv me funksionin e tij. Pra vjen një moment që gjithë kryeministrat bëhen isha dhe janë pa imunitet publik politik dhe përballen me drejtësinë. Kjo nuk ka ndodhur vetëm në Shqipëri, ne kemi raste të shumta në Europë, Berlusconi, Sarkozy, deri te kryeministrat britanik apo ish president të Shtetit Bashkuar të Amerikës si Donald Trump, të cilët shkojnë, ju marrin shenjën e gishtrive, përballen në gjykata dhe rrezikojnë dënimin.